Në Suedi, e pse në Suedi? Kam lind në Suedi dhe jetoj në Qysh i thojnë suedisht tortës? Torta. Ja. Ja. Kaka. Kaka, kuku. Remzi, prej kajt jeni? Drenas. Ju jeni? Nga Drenas. E kam një pyetje shumë interesant. Pse burrat nuk i marrin gratë në pushime? Varet prej kujna, se që unë e marr. Unë s'jam i atillë. Do me thonë. Jo, për shembull po bashkë jam. Okej, e pse burrat roj, pse burrat i marrin gratë në pushime? Njëjtë pyetje. Ngo, ngo, ngo. Seriozisht. Do burra, sipas statistikave të fundit, do burra nuk i marrin gratë në pushime, po pse? Ti pe merr me veti, bravo të koft. Sa herë dilni ja, bashkë? Ja, ja, koha moderne tash shumica i marrin. Sa herë dilni bashkë? Gjithë, shpesh. Cila është dhurata që ja keni bërë njëri tjetrit edhe e mani men? Jetoni në Kosovë? Po, po, mirë. Cila është dhurata që e mani men? Po ma mos ma prish. Ngam, e kena një pyetje shumë të mirë. Pse burrat nuk i marrin gratë në pushime? Se do të jenë të lirë. Bravo! Dikur e ke thënë, pse? Edhe njëherë pyetja? Pse burrat Po. nuk i marrin gratë në pushime? Se janë xheloza. Frit veç pak! Jeni të martuar? Po. Jo. A e kishe lënë burrin tan me shku në pushime me shoqe? Jo. Po pse me shoqe? Po s'ka problem, Me e kisha shoqe, lënë. koleget punës. Po, ore, pse jo? Ti po, ti? Jo. Po ti koshe ma xheloz? Jeni, të kajt jeni? Tiranës. Prej Tiranës. Çfarë ju shtyni sot me ardhë në Prishtinë? Se më pëlqen këtu, është lezetshëm. Lezetshëm. Më pëlqen diçka ndryshe. Çka ka Prishtina që Tirana nuk e ka, e çka ka Tirana që Prishtina nuk e ka? E, të dyja i kanë lezetin e vet. Jo lezet, mama lezet. Po, po. Të dyja i kanë lezetin e vet, edhe për këtë arsye, po. Bravo. Çka ka Tirana që Prishtina nuk e ka? Është unike. Lezetin tha, po lezet pas kanë të dyja. Tirana është unike. Është unike Prishtina. Tirana. Edhe Prishtina. Si të Tirana. Okej. Se majtë me më pyetjen tate. Po, për atë arsye desha me po, bani. Kur të vini në Prishtinë, në momentin e parë që të vini, çka ju bjen men? Në ç'kuptim? Qa u bjen men? Në moment që të vish në Prishtinë, çka të bjen men? Mu për vete unë bjen men një kafe që aty që i ban kafe shumë të mira. Edhe mua, njëjtë. E mendoj që kafe e ka lezetin, gjithçka e ka lezetin e vet, A të domethënë. veç i të fallë? Çfarë? Kështë filxhan? Po, normal gjithçka e ka lezetin e vet. Jeta e natës është e mirë, gjithçka është e mirë. Seriozisht. Shumë. A i keni vizitu krejt qytetet e Kosovës? Jo, jo, jo të gjitha, A i kanë disa. Ferizaj? Po. Isha Kaçanik? para tani dielën. Kaçanik? Ja. Nëse don çun të mirë, nga mirë. Po. Nëse don një çun të mirë me gjetë, shkon Kaçanik, se djemt më të bukur në këtë Kosovën I i ki. ka në Kaçanika. Okej. A më premton që ki me shku në Kaçanik? E, Po, patjetër. Edhe me gjetë burri? Shkoj Suedi njëherë. Në Suedi, e pse në Suedi? Kam lind në Suedi dhe jetoj në Qysh i thojnë suedisht tortës? Torta. Ja. Ja. Kaka. Kaka, kuku. A ki me shku në Kaçanik? Po. Ta zemrën!